Nëse koha ecën nga dalë, të pak të ndë të mund të arrinim, ama kuptojmë se sa hapem mbyll sytë ajo ka ikur. Në një moment sa po keni mbaruar shkollën e mesme dhe një qas më pas, shesë fëmija juaj po fillon të njëjtin udhtim. Sa hapni e mbyllni sytë sërish e pa pritmas jeni gjyshe, duke parë pas vetes disa sekonda të mbushura plot me kujtime. Studime tregojnë se njerëzit kanë tendencën të kujtojnë gjërat e mira të jetës më shumë se sa të këqijat. Momentet e bukura krijojnë një jetë të mbushur me kujtime. Ka kuptim kjo shprehje apo jo? Sigurisht, momentet e bukura në jetë shndrohen në kujtime që do t'i rikthehemi kur të plakemi e vitet të kalojnë. Kujtimet e bukura rikthehen si një fllat i detë, por jeta na përball edhe me fatkeqësi, momente jo të mira, sfida dhe përgjatë kohëve të vështira, shpesh është më e lehtë të fokusohemi në gjërat e këqija dhe të harrojmë fare momentet e vogla që e bëjnë jetën kaq të mrekullueshme. Dhe pavarësisht se koha nuk e ndal kur ritmin e saj, duhet të kujtojmë se kemi fuqinë për të qenë më të pranishëm, për të shijuar panoramën, për të gëzuar me të ngjashmit tan, si dhe për të fluturuar në hapësira dhe vende manitse, që na çojnë aty ku lindin agimet më mbreslënëse. E megjithatë, mbetet e qartë se pjesa më e madhe prej nesh ka detyra, detyrime për të përmbushur, synime për të arritur, në mënyrë që ta pajisim ekzistencën tonë me një farë ekuilibri. Në të vërtetë, koha është e mira më e çmuar që një qenie njerëzore mund të shpërdoroj. Për pasoj, duhet të di mirë se ku dhe si duam ta shpenzojmë atë. Kusht nuk gëzon ose kusht nuk përkushtohet të bëj diçka që e kënaq me të vërtet, e shpërdoron jetën e tij. Vitet fluturojnë, zhduken si një kornizë rëre në det. Nuk duhet të lejojmë që kjo gjë të ndodhë. Siç thuhet zakonisht, ndonjëherë duhet që t'i lëmë gjërat në dorë të kohës e të ndodhin vetëm. Por ka edhe raste kur një njeri duhet të bëjë të mundur që diçka të ndodhë, atëherë kur e dëshiron dhe ka nevojë. Për të fituar këtë gjë, nuk mbetet gjë tjetër vetëm se të shpalosni flatra dhe të kërkoni fatin tuaj, vendin që ju takon, njerëzit, qëllimet. Dhe ndërkohë, duhet të përpiqeni që këtë gjë ta bëni realitet. Mundohuni të përfitoni nga koha juaj sa më shumë të jetë mundur, sepse ajo fluturon. Niseni çdo ditë me një buzëqeshje. Kot nuk thonë se njerëzit e inatosur janë zgjuar në anën e kundër të krevatit. Mënyra se si zgjohemi përcaktojnë edhe humorin e gjithë ditës. Nëse ngriheni të inatosur dhe të shqetësuar për ditën që ju pret, do të shihni vetëm momentet e këqija. Gjithsesi, nëse doni të ngriheni nga shtrati me një buzëqeshje, mendoni, sot është një ditë e re dhe një mundësi e re për të përballur me gjëra të bukura. Në këtë mënyrë do të jeni më të prirur të fokusoni tek gjërat pozitive. Praktikoni mirënjohjen. Ndërkohë që studimet e fundit tregojnë se praktikimi i mirënjohjes nuk ndikon edhe aq shumë në largimin e depresionit dhe ankthit, siç mendonim dikur, ajo po ashtu as nuk dëmton. Të kërkoni për gjërat që ju bëjnë mirënjohës nuk është vetëm për t'ju bërë të lumtur, është një mundësi e mirë për të reflektuar realisht në momentet e vogla dhe t'i shndërroni ato në kujtime të bukura. Edhe jetoni të tashmen. Herën tjetër kur fëmijët do t'ju kërkojnë të luani së bashku, uluni në dysheme me ta. Pastaj, jeni aty realisht, pa e pasur mendjen te faturat, gatimi dhe detyrimet. Problemet mund të presin për një orë, ndërsa fëmijët nuk do të jenë të tillë për shumë kohë, ndaj shijojini ata. Në fund të fundit, e kuptoni që koha fluturon vetëm kur shihni sa shpejt janë mbetur fëmijët. Mos e humbisni këtë kënaqësi. Në thelb, thjesht jeni më të kujdesshëm për të krijuar momente të mira. Nëse fokusoni për të ndërtuar momente të tilla, do të keni një jetë kujtimesh të bukura për të shijuar në të ardhmen.